Bravo, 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 bravo. Hajred Japavš. Hajred Japavš. Gledajte, opa, hajred Japavš. Hajred Japavš, opa. Hajred Japavš. Tad at mirat në tek zërsh. Gledajte? Shumë shtrejt. Kjo shumë shtrejt? Ka të një tretë, matë mirë. Këtë një afëm gullë, pa, si. Karolë, si. Kush o këtash? Dikush po. E kush? S'pe di. Po është familje na, ku ka dikush këtë? Kush o që e dikush në i? Po kush se? E ato s'moj me dito dhe të lëmë. Kur se këm po njerin? Qush muj me dito në kush o kush se këm po njerin? Sa glame dhe kjo e pare tash, ha? Apo, apo thua, këtë vini që pje pare, se këtë lëmë pare. Po kush është ato së në di, unë? Së në di, kur se këm po njerin? Balbe ma, qush të flet gjasht orë, së thu, sen, së thu. Bash sen, vërte, në rreth, të rrethi. Po, a? Po. Ani. Unë e di kush është. Dim hamam, në hamam e dim këtë hamamin që s'pere në vojnë, që atë e Ani. A e ka dënë, as e ka dënë? E kush është pra, hajt kush, hajt fëllë. E që s'po t'kallëzoj. E mësëm kallëzoj. E mësëm kallëzoj. Se edhe pigojës tonë e kurës jo m'interesun, me marrë vesh kursen, edhe kur informohet mës dollë t'i komu në metodot i mija. Qush e marrë vesh, a mërë vesh. Hajt, ta posh i duhet e. Mish pak, Adan. Fëllolje, që i ke hapë si që bachurë rësë gjuku, që apë dhe? A jeni për me pi diçka mishteri? Po, jemi me pi. Falë, salja pak e ne? Jo, nuk me kam e. A jo? Hester lja! A e morë vesh me të dmenë? E mora vesh edhe s'po t'kallëzoj plasë. Jo, nuk s'ki nevoj me m'kallëzu se unë e di. A pa harrove, a jo, unë e di. Po ti mirë që e paske morë vesh. Shumë mirë se ka njerë njëri adin. Kur se kona informatet dënd me marrë veshe, e ke po qysh hinë në siklet, shumë hinë, kur dënd me marrë vesh diqka, e ke po qysh janë njësë me të kru trupin të nanë, se jenë në siklet jesë, dënd me marrë veshe informatet e se ki, e ti dereson shumë kush është dikush e se din, e janë njësë, a ke po si bubresat në cullë, dëborë, rëhënijat jemrena, e të cikrujnë e dëtë, në do të pickojnë, në do të anë, se ka të lojlajshën për të ne. Nije. A ke po? Falni, që i rrda... A, mos jeni për me piti qka? Ma një rasishta? Po, fal, a ke de buz? Për shka ki përqinja? Zbore, he? Ma i njit, po punoj kem bashkë. Po me po që far lule, o zot, o zot. Qysh në bashkët veta? Që në bashkët vetë, në bashkët gjermanve maj, kri gjermanve pja unë bikëshur ke bashkët. Shët. Ty, po hajde në mëjti sa është Gjermania e modhe. Po i kom pa, mëj, e kom pa, që bila i Franci Lydës, po punoj ke për Francin tem. E, vesh mos i kalza arhanit, se mas anë ja i kom ble... Ate i vjen një nërë. Allia, qush pe gjoba, gjoba një digitrone. Digitronin e kiqa tjetë e televizori veç mos milësha x-at. Galgulator, po thobë ti! Pjesa ma interesant ka i ka. Ashtë e tipi që kem me ta qaj adha që trupqin e punit ta. Ha? Ha, najm. A din që shesh puna. Kur pi interesoj ke dikuj diqka.
Po filloj ke me u kru. Ja, ja, thull, mu se më interesojnë punë të halë këtë heq. Edhe, unë veç punë të mija i këshyri. Mas miri njeri veç punë të veta me këshyri. Qa ka vlo me interesu u tani me shku mi u kru trupi. Edhe mu se më interesojnë të qka qatë shumë. Sa që jone mi janiste më kruë, më kruë, më kruë. Kënina, ja kalzëm tull, ja kruëm. Me kruë, po të kruë, me kalzu nuk të kalzaj sanë. E pas keni lëthë që do? Biri për rëthë. Qatë, qatë, qatë. Ka dalëtës tjeri këtu të banë. Qyri herë. Që bapë shtjelë krejtë, ashtë do të krejtë pe fillimit. Piha, gjithë këto pare. Si? A thu ku të imë shirë, e? Ndiko, po. Po, ku se? Ku atë imë shirë këta? Ku? Që atë është esenca e pytjes. Ku? Ku? O, të imë shirë. Me lihat këgja pare, a? Këgja, Allah, jo, këgja, bo, këgja, këgja se shumë, bide. Me lihat. Kupim shimër e të në këtu. Në të kalëzut drejtë të 5 shishe të ndihë. Pi doj, pilo, adin atje? Atje? Ato tira pilo këtu, ku se deti kur, heq. Si onë këtë shtu, sa? Ja. Miri. A, je qëtësu. Ku në fundit shumë je qëtësu, a, dhe pesho që se ke gridhë kërkon mati, a? E, me lihat, me dvjet, lahile, a të ka bu, a të pije në shpe, ashtë të si me ata polis të rrugës, këtë këtu, malunga, malunga. Lahile, ja, të pije, ja. E, ku atë, ku më shetë, e, ku Ilon të arë këndru venin, a? Ku jetë Ilon? A i dhali, ku, kur më jetë së në dete, qëte? Mili. Lahile pare të pëtë shlireshin prej stresit. Lahile, që është ata? Pit, në që kja? Grëth pa që aty fa? Miro me lja. Sa o sa ju banëm besat? Nja 20.000 të mira që tu i kia? 20.000, 51.000. 51.000, 52.000, 54.000, 58.000, 59.000, 62 Ja, ja, duhet për dhëmë sa të kemë shenë mëti. Qau kja. Shumë bëri kuq. Shihe ti këta shihe, shihe. Po ku ke pa moj ti Gjerman zi? Ata jonë jetë bardhë, jetë kuq. Nëjse, nëjse, hajde, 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 hajde t'ja njësim. Komë zi su esën? Eja ti eja. Jo! Hajde me hongër buk. Komoj me hongër buk, ta është kupët e me hongër buk. Da këtu me shkuar, kjeti me hongër buk. Ish libe dish meh. Falë mëre. Po falë. Të dua më shumë. Bravo. Ish vil ajne dojqe gëvordën. Unë
E dua një gjerman? Jo, unë dua të bëhem gjermane. Pa, anë ide, ajo është njëjtë, njëjtë është. Unë kur ti marrë dokumentat, ko mu bëhë gjermane. Bas po tërhiqem i këtë pej katu. Po të bojmë një tërhiqje taktike, ha? Që shumë i lolla. Ba e të kishe lëpë sa të dush këto, bas. O, ka dalë se kom një lëpë që atë të shumë. Jem e jetë të më gjeshëm një unë ashtu. O, bas vishë në më po, që shë jem qiru. Në kom jetë të kështë e katu një të krejtë. Paj puna mirën ka shkëbës ma shalam, ës mirën mësysh. Vidibja o ka ko për i noti. O, pas paj po që shë shnush, hale, hale, hale. Jo, është lirë, fëllë pas e impulë, sa këm blok për i hongër. Pa shfar pagun, bjo në që u rëket i pagun. O, dhe edhe naj ditë, dhe tja e pela ti një shkerë në bëdhve. Fuh. Oh! Jo, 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 jam rregull, po kjo nuk është pak e ashpër. Oh, oh! Se kështu shumë me lomin për një farbekimin idiot migës e kemi. O, edhe? Po, a u lodho për kjo. Jo, jo. A këtë për kemë, a për shtreja është pak me të nëzhesh, shtu kjo nuk është ata hirë, shtreja se për këtë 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 për Vërë shtu, për sa ka të ke marrë leje në komunë ati? Për qënë shtu bikim? Plus 2? 8. Ti, e marrim për këto 2, bikim? E për sa ka t'jemi marrë vesh, unë edhe t'i thikë? Bikim, a ta lezi sa unë ta bëjmë falë të kënaqë? Ta shtu bikim, unë që kanë zëjtë, ta... Bikim? Në pa të marrë vesh ti e di mas miri, për në loj... Po përsa e mi marrë vesh vi? Pra zë gjo është të bekim, për një a dy ishte ova funa koreshti, e së tash të këshyri ape manë. U bekim, u jë ndoll një tëtë banesa, që synin të tjetë, jë ndoll këtë pink house, këtë me qonë me ndoll bekim. Pink, krej. Këtë ty kom e t'i lanë fi, hari një afash. Je e mos e s'ki nevojnë, je e meriton. Pa t'lion bakshish t'y bele le. E meriton, fejnë. Falnirës të bekim. Falnirës të kufshin. Falnirës të bekim. Ti. Falnirës të bekim. Falnë por, zote, veç edhe një moment se e di që s'ki kohë, po më interesan, a pëndje pa hiri, s'o banjes, a po mbim t'ash mu krejtisht. Thash, fejnë, qash plus 2? Ti. Dua t'jon, fejnë, krejt, te co, banal, pink house ati. Dua t'jon, s'ki tjera, u kry, ik. Hej, iqma, Kastrovici. Shef, apo gjuj, apo gjuj. E, apo gjuj, apo vetë. €23,000 Puta, ngërrk. Gjash banizë, një ka do fejka me bekimen. Së qa shumë ka në rati, qa shumë ka... Krej, ti këm shita. Krej, me këshyra dollë, jo gjosh, po shtatëm ka në rati. Se qkjo një, qkjo e fundit është kas testuse. Ate dje, mërë najse, mërë najse, mërë najse. Mërë najse, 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 E shko, që është të kanë bo frizura këtu? E shko me të Andrej, që me nga? Ta kom hirë këtë, shko. E, Miller, ato... E ta shto porë të api... Asti, a ka ka kitë dhomi! Edhe qika që ja vjetë, bebu me ditë ku bip shefi. Tara! Ha! Inxinjere, mos ju atë mërzi? Edhe kryesoria dhe udhëhecja e të gjitha ndërtimeve. Egzonin e kumbo nën inxhinier. A vjetë të tjene i sana?
Jo, po gëtë hini vetë që është osu. Sarand, ti pi udhëheq ndërtimet, ha? Krejt. Bantazi. E mbi ndërtimet? Sa zamër? E pas këndru stilin, ha? Jo, jo, nuk është ajo që ti po mendoj. Jo, as që po duket. Jo, Emile, jo, po ju mbo udhëhecë ndërtimtarisë inxhiniere të gjitha punimeve edhe egzonin e kumbo nën udhëhec. Çka? Çfarë gjallëse. Tam vera mora nga drejt, çka kemi, po? E kum knaq, a, a, që, a? Kok! A je interesu me punu si punëtor krahu? Jo, jo. Jo? A një vdequrije, pra. He, me le, kaltëm kusht një tabrele të më shëme egzoni, le të lëshon shpirë, të ishon. Jo, dhe shmësimet e gonës. Qysh, u dhe që u bëda jo, a? Jo, e ka bu gonës gjërmanë në fullës. He, me le, këllëm kishpak, a pipjen të ashti që ajo u bu ma u dhe që se unë që mbu u dhe që e ndërtimtarisë dhe inxinjerisë dhe punimeve, a? Saron, me qenë une, si ti? Nuk mu në shona jem që s'ki afinitete. Ki keqë një, sa? Qyqe. Jo, qyqe, heq, ti jam anana, që ti përshkën Gjermani, po pëmdi më shota se. Hajde, e gishkojmë. Arrivederci! Hajt, njit, maskite. Kime, unë s'kam kur gjëme ta. Qështë më hanis. Oj, Mile, o nuk ki idea me një dorë që shtu m'ka që ege. Apo do me provu? Jo, se vi ma vonë vetë, ma. Ani, hej, edhe një herë, apo do një dikush me punu për ndorë krahua jo? Jo, jo. Hajde, ege. Sarandina, doko që do një herë ka puna kënej që do një. Falor, ham po tash po punojt për veti, arrivederci. Qashtosh, qashtosh, mire shkon me u dokë, kishim që edhe na një herë. Ja, Allah, s'ka shë pas ka qëtë, vi, tënë. Kush, Sarada? Aha, bëni hajgore, bëni. Qfarë është që kesh farë afinitet e kovish këtë të shirin e ditë parlament? Mele, që a the Sarada t'i shka parlament? Hej, a ju në zedje që t'a shirë. Ku po dëshka me punu edhe bashkë dhe aty? Se përë marë, po përë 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 përë. Koke, pa fujnej se në labri. Pa hysh vëllohen të përdatë shtu. Sa vërë janë, një mirë. Hej mërezat, hej mërezat, me kërë një kërë një kështu. Me kërë një kërë një kërë. Kërë një arë gëtë mi? O, Rosi! Kërë një mërë babë? A qa shpejtë shumë pej spitalit, ha? Beson bërëvnica në kjesëm ka orë më ka betë për me. Shumë e vizitutë. O, qëfar spitali, o djali, jem, dy mjekë, njësej nuk flasë. Jem. Mësë unë i hajgare ju. Se përveshë i sikterja që qesë. A më nëzut fekën? Ku me nëzon fekën? Ku me nëzon fekën që të ndite në lume në për gjimiza, në për gjakuza, në për... Ato ashtë, o, jeta për të i shko në vla. Mirë, mirë. A i ka bo nëse va kilomit, ha? Se nuk di unë... Orhan, e ka bo që va kia? Se në isha i në rosë, nuk? Jo, pre, si ka bo va kia, kur gjë... Qënë të falja? E dhe thët, që ditën e pra murit, me nesë, që e që to një që në vjetore, që në gjolla, do t'ja përë, do t'ja përë, do t'ja përë. Qëre? Qëre? Gjem? Apo largoni pak ju dy se e kom një biset me djallin tem, një biset të bobajve. Po, valla, gjem. Êshtë mirë të largoheni sepse kemi një biset bëbën. Ua? Ani, koko që ajde me mushat ju se e kom një mohabet të konjufësave. Jo, të konjufësave, jo për përbën pasharada edhe. Apo edhe keshim ma shumë me ta. Ajde, djali jam, lila tje. Orhan, djali jam. Mësë mërzit, mësë bëmarak, se mirë jam. Mirë.
Kujto ka janë mërë që ka jeti a je mira që ka jeti ashtë. Magar! U të thasë. Fol! Fol! Qysh fol? Qysh fol? A din ti o vlo prind që kjo far bikimi edhe feka ja kanë dhonë 6 banesa me lihatës. Edhe? Qysh mërë edhe? Sa ti kanë dhonë ty? Nuk di, s'kom fol alo me ta, unë, unë a isha i murosën, haber s'kom zi. Sa thepre ka dhonë? Qasht! Një kësistuse. Fek! Fika në hotel atje është me 7 bodyguarda edhe në gjimizën gjukuzë të nditën. O, ka bo pare me mytë lamin me ta. Shëshala! Metaforë, o, prind, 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 o, O, mashallah, mash, babak, bane një ta, bu, i ki arka, bu, i ki këtlar, arka da shbu avr, ha? Mashallah. Ej, ti ej t'ka, o, bo. T'ka ollë i Gjermane shansë, fërk. Ti që është folë, këmë poqë? A te se ka? Ma ti që anë bala. Han, edhe unë e kam një ligjërat shumë të rëndësishme për ambientin. O, ambienti junë, mashallah. E tezja po të monë zhokin, a? Jo, tezja në konkurs. Bukuris. Konkurs, gjermanisht të s'ka problem. A, gane, du bis verliebt, a? Ma gari. Me që kjo, kjo turqirë që kjo, që në qafullisht tash, kinezisht. Kështu të thonë, Po djemë, po djemë. Pallë bre? A mojtë të bremira në fjedi qysh? O djallë, a bënd të neve me nalonë rahat se jim, tu e bo një muhabet të konjufcave. A dhe të pacharadave. O djemë, ma zbani hajgare se qështja shumë serioze. Kemi të boj me miliona. Ma s'pari s'kemi të boj me miliona, po kemi të boj me 323.000 euro. E ma shumë kënë, se unë e kjerë që të kërë në mërë unë parët e... 323.000 euro fix. Po, 323.000 euro fix, dhe unë i nëmërova. Që kemi një ma? I qoju me një! Kërë e malë të zima minisë! Rani, avnio dhe kjo me lihatja mu deshen. Ty tu kan desha, tu e të kemi. Jo, jo, desha them, kam dy fjall me ta. Dy fjall? Plako, që ke dy fjall, mund t'i kryesh me mu, qështja, ha? Shiko, Rani, nuk jam pun kalam majt, biseta kalam majt, qështu, ha? Për ndryshe, jak me kilo zonjarin, ha? O, avniu, o, avniu! Spartet! O, bërdet! Së t'jallë, e ullim i këta. Se shtë gjova për ty, Naim! Orhan! Naim! Orhan! Labinat! Oke... Më li bërë që shtu se pëmë shtire një notën, gjëmë? Pëse dhe këtë valë do t'jendë në nivellit të ljarëzët, javne. E, ato bisidime do t'ju dhejë që unë, apo jo? Nuk mërë dhe minister, s'po jelur hanin vetë të morë. A jo, vëzët, javne, jo, bisidime do ju dhejë që a i. A i? Pa. Aha. E, a pyti për mu? Po si, po si. Me thonë drejtën, zëtë javne, a pujtova unë, ha? Se... I thash, na nevojitet edhe nipin, nipit aty. Lamin nuk petrosim heq. S'po i bujna zo, sa gjak nxit, i vjen e bërë ndëri qedet. Ashtu është. Kokoqe, ti ken zyret meles, a mujte me vrejt bilinaj sen. Ja. Qysh kur gjo heq, a? Ja, ja, kur gjo, ja. A heq sen s'pe, heq kur gjo, a? Pa këshyre diçka unë e pa, shansë, ja, mure, katër mure, dira, nuk është me të mahnit në esen diçka.
Po, sana ty, do me lyp na me kërku tjetër kun. E, vesh une po du me dit çka po lypim na. Ti e mshel gojen edhe vjen mas neve si muqa mas da iva. Po, la mas mire. E, që kjo është ma e vatirë. E, kene se kur s'kene me mujt me gjithë. Da që një bëjt që për adri një bëjt. Hajde, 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 Kështë që ata ka bëjt plani për pare të mija, të mija, te! Kësa i radhe, zotja, ne Kosova është bërë gati për negociata. I vredhën ekspertët më të mirë, gjitha fushave. Për ty i ka menduar të audheqës telekomunikacione. Me njëherë, për shkyti Kosova, me njëherë, edhe to pa pare, bire. Do pagu është që keme të, zotja, me. Zua? Jo, vëllone, kesh me të fujna, pësa, qa, a thana i sana? Ko është bërë? A? O djallë, lena rahat, se ta ma ne fillu një biset mirë, ec. E desha të them, shiko, zëtjavni, do paguhësh, do i marrësht, për shdo në kosijatë u marrësht bonus, buharep, buharep, bo. Të të mbaj me një antë lutëm. He, qa ka thot bre? Kam një dy fjallë me ty, të ullim një aty. A, dy fjallë, ani, hajdet. Orhan, po dalun, në mujshë a menzo fekën. Edhe na po dalim në spekë zonë. Që pas edhe na mos po dalim në pak në zonë. Angola ka dalë se po sërrëhëti. Se fatë mirë jem ka di ku po shkade. Ku, herës? Mi lip parët e bia. Po e ku, ku? Ku, ku, ku? Qa të kus janë? Po ti, qam thire, hajde, qam thire me orë këto, apo dhe me plinaj banes për bëja qka? Jo, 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 muarem kam një plan tjetër, ha? Ha, hajde. Shiko, te di që kam dy banesa në tetin katë, ha? Jo, lasë me desha. A jo, ha? Unë e di që keti një në tretin. A, asë më së vetë ato së të ashes, a dhe që farkoj shikëm, i kika e zinë asë diskotib. A, jo, jo, kam një propozim të. Ha? Shiko, ti, muarem. Për ato dy banesa, unë nuk kam nevoj, e diti, ja? Tani, ja, ja, do t'i shesone, a do t'i shesone, 10% aty, 10% që a për ty t'i shesone, jo, ato i ka marrë, po, jo, marrëm, ato i ka marrë për prindë, a ju duket lartë, thash, të propozoj ty, të t'jap unë në tetin katë, e ti t'u njërë bëshkër, po, ashtu, po, a njëso problem, kurse ti s'pas nga po shtarë rëk radoki, kurse pas nga po edhe minister edhe po dalë, unë me te e fkatin e treti me me e baton tetin, a? E s'pare e këpër. O, marim, të lutëm e... Dëgjoj, më kesh kuptuam, dëgjoj që propozit. Thash, të t'japun ato dy në tetin katë e ti të me ja përshkët në tretin, a? A? Që është... A? Unë e ty më në tetin me e punë e këtu në tretin, a? Po, dy ato, si përdo. E, që tash më pëlqen. E, që tash më pëlqen. Thash unë aty. A e kiti me kontrata me letra me fleta përse duze me krej? Po, atje, mi ka në nëshkruar feka gjitha. E ma ti feka ti ba, ti ka në shu bekime. Ma bekime dhe i ka vullos, ma... Për hajrë bilister. Ka ta shajrën. E, ka ta shajrën. A ti dojmë qelë ca. Qu? E kam ditur këtë. Qeni ju? Na jem, unë jem fushkosova li, kjo dardanija... Dardanica li? I bali zi li nga ka arës tash, edhe kjo mati qana li. Si bekime nga ka thonë, o, me i prush në drasa milion këto. Ale mirë, hajde leni drasa dhe si këter piktur. Feta. Feta, kur në? Kërti, ta mund thanë feta. Se së më thënë lejtë nëmë feta. Po më ljurë mërë këta muë. Jo, më ka dalë zoni. Oblan,
Shon me që një jetë që pe nuk thejmë shon shpintar që ama zotin vra. Duart lart. Duart lart. Mas të dreqin mu. Këthe o kënej duart lart. E buj mu këthi vra e mas të ashra për shpintar. Ivan, bash. Aja mira. Mirë, shumë mirë thut. Shumë mirë thut. Një oftat duke. Kabinat. Që të s'pas ka s'ka. Ko ko të lu bose vesh. Me halako. Që kjo të laka. Kej, kej, zero. Shko. Po që ojë, cuni ka shti nalt në t'la. Me halako. Du, vlo, dika me ly. Ej! Hajde një minut. Shanci. Hajde një, hajde një. Po, shansë, që të pa flerëka, ha? E, dy shpuza. Shete... A, dy shpuza se e kompone sot ministrin veshën vesh folke me ta. E, po, përket, po flerëka në bashkë. A, koqë, koqë, dhej fjallë të grave këtu, pa lavëra sene vele. Për që në orë këtu? Jena orë me lypë. Me lyp, me halakon, me halakon, gjithë ka shpuz, mi shpuz, me të shlozës, në qebën, me të sopranë. Me në sotonë, u, të se! A me ndu se, po ma hodhme, a? Ja, ja, nuk kem hodhë, kur gjë më në shmekshyre dhe poshtë, a kem hodhë, a ju. Si! Ta është djema, hajde më tregoni, kushini dhe për këm për spionani. Feta, Arhani po e jam, Arhani, e kjo tjetëri është Naimi edhe Majmuni. Budalla. Ljopa, bërë. Ljopa, gjabinotit. Si, ju qenë këni djema? E, që mirë ju sëllë kështë. Sëllë. Parët në salon dhe shëtë. Jo, mas pari u sëllëm vetë pak. Po, mas di në soli u sëllëm pak këtu edhe edhe më përfundim me ardhë me ta bu për hajrë këtë banesën o feta. Po për hajrë o feta, për hajrë. Shumë, dit, e qysh për hajrë dur thot. Jo, bashkëta qështë të drasa janë për, nështë ta përdime ju këllë punë, që e? Drasa? Jo, mërë, jo, drasa, jo, edhe drasa, po edhe jem ka pak kë... Ku e? Ku a ki tima? Kan? Tima më lopë? Me një qasje kom të tonë të pejtë të stopë. E, hajde bre për hajrë, feta, që u trashigar se që atë për manisë. O, feta, për hajrë e që aty bashkë në dyna. Për hajrë edhe për me e si në bashkë në të farë. E ti? Për me e vej pofën që të më zimorë, be. Ove ti morë, a unë e të më... Jo, që... O, që, 5 euro për njerë, o feta, që e shumë atë të trashigar një këtë manisën me tullat. O, njerë të rritë, që shtu bëmët për hajrë manisë. Që keni vlo, spota ma shumë 5 euro i pata vlo.